Policia rrugore Durrësit ka shtuar masat për parandalimin e aksidenteve rrugore, evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë javës që po lën pas, si rezultat i shtimit të kontrolleve dhe pal bashkëpunimit të qytetarëve, të cilët kanë denoncuar në numër 112 në komisariatin digital, shkeljet e konstatuara nga shërbimet e policisë rrugore kanë bërë të mundur arrestimin e 4 drejtuesve të mjeteve për vepra penale drejtimi i mjetit në mënyrë të parregullt. Gjithashtu, mësohet se janë pezulluar 16 leje drejtimi, nga të cilat 8 për drejtim në efektin e alkoolit, 8 për drejtimin e shpejtësisë të normave të lejuara. Shërbimet e policisë rrugore mësohet se ka vendosur 1278 masa administrative. Policia rrugore Durrësit falenderon drejtuesit e mjeteve dhe komisorët që respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor dhe fton të gjithë qytetarët që të denoncojnë në numrin 112 në komisariatin digital në rast të shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor, duke garantuar reagim të shpejtë dhe të paanshëm.